kama vingën nga vlerësim. Tashi është kjo dhe çështje përqime shtranjesh, ose ai çështë gusto Alban, çështë gusto. Po pa gusto. Një trener kur fiksohet mos i lojtarit, do fiksohet mos i lojtarit, do të fusi me lojtë se s'bën. Po pa i gje venin, do të di gje vend se s'bën ti çfarë. Jo, venin, vendi i tij aty është, sa ai në ato pozicione lundë me Juventus. Po normal, po nuk është se ka një nivel si lojtar, ka një cilësi të jashtëzakonshme, por mua Kamavinga do ishte shumë herë më pozitiv. Po ka dhe një asnjë mëng se varet se si shkon ndeshja dhe ai di se si ndryshoi. Sepse mbas Rabiot nuk e bën atë që bën Kamavinga, se Kamavinga kemi parë paktën ke Reali, kur nuk është titular, sari që është futur ka ndryshuar lojën, ka ndryshuar tempin e lojës, i ka dhënë rezultat mes fushës, i ka dhënë lirshmëri, sepse kemi parë vazhdimisht që Kamavinga nuk ka qenë lojtar formacionit tek Reali, por ka bërë mirë gjithmonë kur është ngritur nga stoli. Tashi mbase në këto momente dhe Deschamps Rabiotin që e përdor si lojtarin e tij që e ka, domthonë se ka simpati për atë lojtar, siç thotë edhe Miri, por do të thosha që Kamavinga për mua do ishte më ndryshe. I dal, nuk i dihet tash se po sa pam ndeshin se si po reagojnë, ne bëjmë parashikimet. Për mua do ishte më mirë, do thosha Kamavinga. Megjithatë Rabiot mbase ka dhe ditën e tij më të mirë dhe mbase bën dhe lojën e tij më të mirë dhe jashtë problem dhe vlerësimin e trajnerit. Do ta shohim e përmendëm dhe dje. Në qoftë se është Kamavinga loj, atëre me fusha e Francës është më dinamike. Është më ka më temp, shef më lart, shef më përpara. Ka më temp. Jo, ndoshta nuk është problem vetëm se shef përpara. Po themi gurë rezerv, ndoshta edhe trajneri Deschamps, ndoshta për një moment, pra nëse ndeshja nuk shkon siç duhet ata. Po normal, gjithë kartat e masës për ndeshje. Më përpara mund të shkoj më përpara mund të shkoj me Rabiotin, që është lojtar që futet ndërmjet linjave. Kamavinga është më tepër. Po çikmorrë më etika, lojtari luftarak, sepse kanë shpejt që luan me fushën, lojtar që mund të mbulojë edhe qendër majtas. Kur del Hernandez përpara, ndërsa Rabiot nuk ta bën kur Hernandez të dali përpara, Rabiot me kthy me zon pozicionin sot mbrojtës, me zbrit poshtë. Nuk të bën dublimin më. Alban, në letër duket e thjeshtë për të parashikuar, po themi sepse Spanja, e tham edhe dje dhe sipas kompanive të basteve është më tepër favorita karshi Francës, por tani Franca ekip me shumë traditë, me lojtar yje, po themi, jo vetëm në formacionit, por edhe ato të stolit. Nuk besoj se ka shumë diferenca mes dy skuadrave. Nuk ka absolutisht, sepse dhe Franca si Spanja, edhe ajo është kampion e Europës, dhe Franca ka futbollist të cilët din të luajnë mirë futboll, ka futbollist me nivel të lartë, ka dhe futbollist që luajnë në skuadra shumë prestigjioze dhe normal dhe aftësitë e tyre individuale, pra jo kolektive, kanë goxha avantaje, atëherë kur bëhen bashkë, këto bëhen shumë të rrezikshme, do të thonë për karshi kundërshtarit. Por, për mendimin tim, pa e parë ndeshjen, mendoj, me shpejtësin, që ka shpejtësi për mua, përveç shpejtësisë teknike, që ka Spanja, ka dhe shpejtësin mendim. Kurse, Franca, për mua, shpejtësit që ka Mbappé, qoftë se vëhet efikase është shumë e rrezikshme. Ndërkohë, me që përmendë pak të rrezikshmërinë. Nëse aty përmendim si grup ke Spanja, tek Franca dali më shumë tek aftësitë individuale, mendoj të Mbappés. Sepse dhe trajneri thotë, që trajneri thotë që mjafto të jetë, sepse është shprehje që e ka thënë publikisht dhe kjo tregon që trajneri ka një besim të jashtëzakonshëm ke Mbappé, mbase do të vetë rrisi morali, sepse e kemi parë Mbappé të paktën në këtë ndeshje, kemi parë deri në sot. Ai kursesi ka bërë një kontribut paktën me që ne Mbappé që ne njohim ose që përflitet ose që është momentalisht ke Real. Ka nevojë. Por që Mbappé kursesi ka dhënë ai shkëndij nga loja vet për me bërë atë që ditë bëjë më mirë. Ajo që më bërë për shtypje në deklaratën e trajnerit të Spanjës, De La Fuente, ishte që u ndalë tek një detaj vetëm tek skuadra e Francës, që janë një ekip shumë fizik. Qëfar do të thotë kjo? Kanë muskuj në këmët e tyre. Kur thonë fizik, vrapojnë dhe kanë muskuj. Vrapojnë, janë lojtarë që përqendrohen më tepër ke organizimi mbrojtjes, ke mënyra e rujtjes së ekuilibrit. Po. Shumë rëndësishme rujtja e ekuilibrit është kryesorja. Shumë rëndësishme. Siç ka edhe Spanja pjesën Rodri dhe Ruiz, pra janë shumë lojtarë të me metër, i themi ne, pra nuk janë lojtarë që vrapojnë kohë.
bëjnë kilometra. Lojtar me metër edhe kur vrapojnë, por edhe kur kanë topin kanë. Të dy. Qoftë Rodri, qoftë Fabian Ruiz. Po kanë karakteristikat ndryshme, se Fabian Ruiz është lojtari më teknikisht më mirë që të shkoj për para portës të godasi nga lartë, po nuk është se Rodri nuk godet. Profesor, një tjetër merak që kishte trajneri merak, do më thënë e kishte pak me siklek të pjesë, trajneri De La Fuente, ishte fakti që duhet të kishin kujdes kur lojtarët të humbisnin topin, pra, kishin frikë që skuadra kundërshtare, pra Franca, të kapej në kundërstul. I përmenëm pra këto problemet e ekuilibrit janë komplet. Jo, e kishte problem, po them, edhe trajneri vet i Spanjës. Është komplet problemi e ekuilibrit. Të rregullon atë punë Rodri. Atë punë, do më thënë, aji De La Fuente ka problemi në moskapjes në befasin nga momenti që topi do zotrohet nga ekipi francesë. Edhe mostumin e ekuilibrit, kjo është komplet. Alban, një pyetje që i bën De La Fuentes në konferencë ishte se kush është lojtar më i mirë, Mbappé apo Nico Williams? Kush mendon ti se është më i mirë? Flasim për tani. Jo se çfarë është. Momentalisht kontributi i Williams është goxha më i lartë. Tani, nëse do ta marrim kështu pa diskutim, Mbappé-ja është, por flasim për performën që kanë aktualisht. Performën që po gëzon, për kontributin që i ka dhënë kësaj skuadre. Përse për thimi, vlerët e individit do ngrejnë vlerët e grupit ngrejnë vlerët e skuadrës dhe fitohen ndeshja. Për momentin, Williams ka bërë shumë herë më mirë se Mbappé. Se Mbappé. Mbappéja ka bërë vetëm prezencë në fush dhe atë e hien, si qëto dhe Deschamps, se Deschamps se kotë se të dhe se ka dhe me qitit lakme. Duke thënë që është një lojtar që do të kemë frikë gjithë push kur është në fush. Normal të, e ka për të ngrejnë dhe vlerët. Jo sa ndërkohë në kampin francez, trajneri Deschamps e veçoj me sfushën e Spanjës, sidomos Rodrin, dhe me thënë, për të kjo ishte pika më e forte e skuadrës e Spanjës? Duket e, jo vetëm të shti, po edhe në neshe që ka dukë... E ke thënë, faktikisht, që është lojtari... Edhe në neshe, edhe në neshe që ka lujtë me City-n, ka qenë alfa dhe omega e skuadrës. Pra, këj lojtarë është lojtarë që edhe ka gëzu një... Polivalent. Edhe ka gëzu një... Jo, polivalent. Ka gëzu një formë fizike të shkëllqyshme, përveç që ka një teknik shumë të jeshtë... Se të gjithë lasim jo Jamal, jo Williams, por duket se trajneri Deschamps le zonë ndryshe pra futbolin. Ne nuk mund të krasojmë se i the pak Albanit që të krasojmë pak të Williams. Jo, nuk e tha shumë, kjo është pyetje që është truar pra në konferencë trajnerit. Nuk diskutohet mbate me Williams të shi. Williams një vit ka që luën futbol. Pa diskutim pra, unë po flasë për qështë e momentale në Europian. Nuk flasë për qëfar kanë dhe lojtarët në të saluar. Po imin e kjo e dy lojtarëve dhe tani. Po si kur të kemi një mbate të shkëllqyshëm sot, ka mësi të kemi? A profesor, unë po flasë për tani se pas 10 minutat. Po Hamene mund të kenë dhe sa dush. Jo me Hamene, jo me Hamene, në bas të opcive. Mund bëjt regullat, pas të njësër flasë ndryshe. Dërsa Nacho, jo, dërsa Nacho të arrashti që mund bëjt gërë. Po, po, jo, mi, minus. Kjo i Hamene, pas të da pjusin fund, më, po, talim që ishet. Ndurko, një tjetër detaj që bërë jo pak zhurm, ishte kur një gazetar në konferencë për shtyp, i drejtohet trajneri Deschamps dhe i thot që kjo Francë është e mërzitshme. Nërko trajnë e rikë dhe thotë që, okej, mund të shohësh diçka tjetër dhe mos të shifë Francën. Me sa ledzohet, pra po them nga kjo deklaratë, Deschamps nuk i intereson nëse skuadra e të luan apo jo bukuratimi, afton që në fund të kualifikohet edhe pse jo dhe të fitoj Europianin, se si ka shkuar Franca dhe i këtu pas të tjetër diskutim. Po, dhe të gollë i gollë. Unë faktikisht... Se në fund fare, fitu e si do mbajt, më në harojnë gjitha këto tjera. Bazohem shumë ke eksperiencë e Francës. Bazohem shumë ke eksperiencë e Francës, edhe nga mënyra që, sepse Spanja ka bërë lojrat mira, ka shënu gola, ka qenë rezultative, teknikisht shumë mire, e shpejt, e tjera, e tjera. Për nuk do të thotit gjitha neshit do darin, ta shi do përplaset me Francën. Nuk do të thotit gjitha neshit do darin, ashtu si që... i parë shikojmë ne, me atë që kemi pa ne në të kalumen.
Me qënë se jemi pak të kjo pjesa e krahasimeve, do duhet ndalesha pak të disa lojtarë, po ta nisim pak me trajnerët. Kush mendoni ju se është më lartë, duke parë, flasë vetëm për Europianin, De La Fuente apo Deschamps, për momentin? Nuk mund a mund të bëjnë ndoshta dhe dy trajnerët diferencë në këtë sfidë, pra? Nuk mund të bëjnë krahasim, do tjetë problem strategjie që do ndjekit, do të shofim shumë mirë strategjinë, që do të ndjekin të dy. Në qofë se thash dhe jërë tjetër, Franca do dali t'i përsoj lartë dhe mos t'alejoj Spanjën të lirshme që të zbresi topin, atëhere do t'jetë rëzikshme në Franca. Alban, ti si ishe këto dy trajnerë? Tashi, trajnerët në një ndeshje futboli dalohen nga njëri tjetri. E marim vetëm për Europianin, se nuk duat të përmend qëfar është të bërë para Europianin. Unë flas për situatën që të dyja skuadrat kanë tani. Se në mos të thrasim me amëndje, mendojmë atë që mund ndodhin loj. Në qofë se në momente caktuara, në vështirësi të njërës apo tjetër skuadrë, gjdo reagim që vjen nga trajneri, me zëvëndësimet dhe me goditet në shenjë, sepse ledzimi lojës nga trajnerit është nga të